Përshëndetje të nderuar shikues. Gratë e Kosovës njihen për kontributin që kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin në zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Tashmë kemi numër të madh të tyre që kanë treguar rezultate të mira në fushën e ndërmarrësisë, mirë po ne sonte do të ndalemi tek gratë fermere, puna atyre dhe përkrahja që duhet u jepet atyre në zhvillimin e metutjeshëm. Për këtë temë sonte në studio kam ftuar 5 zonja me të cilat do të bisedojmë minutat në vazhdim. Kështu në studio kemi zonjën Fllanza Balaj Kurtishaj, drejtoreshe e Departamentit të Financave dhe Shërbimeve të Përgjithshme në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Mirë se erdhe zonja Kurtishaj. Kemi Nikol Fransford nga Rjeti i Grave të Kosovës. Mirë se erdhe Nikol. Kemi Vlora Elshanin nga projekti Interdev. Mirë se erdhe Vlora. Kemi Bernardina Krasniqin, drejtoreshe e organizatës jo qeveritare Fondi për Zhvillim Lokal në Suarik. Mirë se erdhe zonja Krasniqi. Kemi zonjën Ganimete Vata, kryetare shoqatës gratë fermere të Suarikës. Mirë se erdhe zonja Vata. Mirë se gjetëm. Faleminderit që jeni sonte këtu. E pikërisht me ju do të bisedojmë për gratë fermere dhe natyrisht për përkrahjen që duhet u jepet këtyre grave në zhvillimin e tyre të metutjeshëm. Do të bisedojmë në vazhdim se sa do të ndikonte një buxhetimi i tillë në fushën e bujqësisë me theks të veçantë tek gratë, kështu Nikol mund të na thoni nga gjithë hulumtimi që bët, çka vut re apo çfarë doli më shumë në kuadër të kësaj? Po, faleminderit. Këtë publikim ne kemi bo me bashkëpunimin e Ministrisë e Bujqësisë dhe Zhvillim Rural dhe Pyllëtarisë, me një bashkëpunim shumë i mirë. Edhe ka tregon disa problemeve për gratë në proces e bujqësisë dhe zhvillim rural edhe në pyllëtarisë. Një më madh është se në vitin 2017, gratë përbënin vetëm 19% të gjithë përfituesve të subvencionit dhe transferve dhe pranuan vetëm 3% të shpenzimeve. Do më thënë, ma pak se 1.3 milion prej 49 milion euro. Është raportuar edhe masat afirmativ ekzistuese të pikëve shtesë për të aplikuesit gra janë keq përdor nga të afrimit e të burit. A mund të na thoni, cilat janë pasojat apo shkaqet pse gratë vetëm 3% të ndarjes së subvencioneve kanë arritur marrin? Nuk kemi bo shumë hulumtim në këtë aspekt cilësor, por prej perspektivës tona edhe prej diskutim bashkë me ministri, një problem shumë i madh është gratë nuk janë pronar si janë burat. Nuk janë pronare të bizneseve, të pronës. Edhe pronës është diçka si duhet të marë për aplikimet. Është një kriter minimum të aplikojnë për shumë subvencionet prej ministrisë. Edhe në bazën e dheneve prej agjenci kadastral në vitin muaj shtator, ka thonë vetëm 16.7% e krejt pronë në Kosovë është në emrin e grave. Për këtë arsye, shumë grave nuk ka pronë edhe nuk mund të apliku për subvencionet. Nuk është faj e ministrisë, por është problem në shoqërinë tonë, si gratë nuk ka të drejtit barabartë si burat. Në fakt, në bazën e ligje ka drejtit, por nuk janë të marrë të drejtit, ose burat nuk janë të lejë të marrë drejtit të pronet, edhe nuk mund të aplikojnë në këtë aspekt për subvencionet. Edhe këtë problem tjetër, Ministria ka ndihmu pak me një masat afirmativ të encourageojnë ma shumë gratë të aplikojnë, por problem është edhe burat janë të apliku me emrin e grave, të tha, po grave është të apliku, por në fund ditës, buri është të marrën subvencionin. Edhe kjo është diçka shumë i keq, edhe problem shumë i madh në shoqërinë tonë. Po, zonja Fllanza sigurisht e tha dhe Nikol që Ministria e Bujqësisë ka bashkëpunuar shumë në këtë aspekt, në këtë hulumtim që është bërë. Si pritet jo rezultatet e hulumtimit? Po, në fakt keni pasë rast edhe ju me pa këtë raport ose një dokument shumë i rëndësishëm për neve, që është përgatit, ashtu si që tha edhe Nikol, në bashkëpunim me Rjetin e Grave të Kosovës edhe Ministrinë e Bujqësisë. Në këtë raport ka shumë dhëna cilat kanë qenë faktikisht ose u bo një lloj analize ma shumë më me qujtë,
që i ndihmojnë përveç neve si institucion, cilat na vazhdimsi kemi punu, por nështë as kemi pas kohë së mundësi të ulëm të bojmë një analizë pak më të thellë, siç e kemi bërë tash me rrjetin e grave të Kosovës. Punona të ky raport, sepse do t'ju ndihmoj edhe shoqatave, grave, sidomos fëmijët që me pa një gjendje ose do të dhana pak më të sakta rreth rrjedhjes ose përkrahjes tyne. Ndoshta unë isha nalë pak se këtu në këtë raport janë edhe dhana tjera dhe brenda institucionit tonë, do më thonë përfaqësimi gjinor, janë tash për mos më nalë detaje ndoshta me numra, përfaqësimi gjinor i femrave, i mashkujve që na si ministri ndoshta ka njerë kemi mendu që është në gjendje mirë, i përfaqësimit të femrave, sepse jemi 3 departamentet kryesore, cilat udhicen nga femrat, është departamenti për integrim evropian, është departamenti që në udhëheqje unë, edhe departamenti politikave të zhvillimit rural ose autoriteti menaxhues. Gjithashtu kemi divizionet që udhëheqen për femra, sidomos divizion për buxhet dhe financa, kemi tash edhe menaxherin e personelit, edhe divizione të tjera të cilat thash nuk janë të kënaqshme, mirë po udhëheqen nga femrat. Ti kthehemi pjesës buxhetimit në subvencionim. Nga hulumtimi që prezentoi Nikol del që dikon 19% e grave kanë qenë përfituese, po në fakt rreth 3% e tyre kanë marrë subvencione. Ka ndonjë arsye për këtë shifër, këtë përqindje të ulët e grave në subvencionim? Për vitin 2013, Ministria ose institucioni ka filluar me përdorë, domethënë edhe masa tjera afirmative, të cilat do ta përkrahen femrën, duke ja përparësi në shtimin e poenave ose të pikëve. Pastaj këtu i cekë Nikola problemet ose arsye pse kanë qenë, edhe pse Ministria se shpesh kemi menduar që gratë për mirë mundën me qenë point promume rreth procedurave, publikimeve, kështu që Ministria në vazhdimsi, sidomos këto vitet e fundit, ka përdorë ose ka praktiku sesione informuese, përveç vetë faqe, i nisë për asaj që ndoshta mundë mos u pas qasin vetë faqe, kanë bajtë sesione informuese në për gjitha pothuajse komunat, por edhe aty është vërejtë që jo gjithmonë kanë marrë pjesë gratë, janë përfaqësuar prej mashkujve, edhe pse ndoshta ai subvencion ose grant ka qenë në emër të femrave. I keni informu në këto sesione informuese në për komuna gratë për kritere që duhet plotësuar për të aplikuar për subvencion? Për ata dhe ceka, gjithsesi janë përmend forma, drejtat e tyne, që në çfarë forme munden me apliku, edhe në vazhdimsi, edhe fillimisht janë ftu edhe femrat edhe mashkujt, pastaj ka pasë sesione informuese që janë organizuar në kas vetëm për femra. Kështu që mendoj që ka ndiku kjo, sepse janë informu ma mirë, ma afer, kështu që Ministria tash e tutje edhe me rrjetin e grave do të bashkëpunoj edhe ma afer, sidomos pasaj analizit që është bo për me ndihmu ose me përka gratë të fëmijëve. Na e dim që përparësia e grave jo gjithmonë është e njëjtë si në vendet urbane, si në vendet rurale, privilegjet ose nuk janë asnjëherë të njëjta, përparësi që janë vend urbane në tjera, në vend rurale në tjera, e thash edhe informime. Po. Zonja Vlora, dhe ju keni një projekt të rëndësishëm që udhëheqni me gratë e komunave Dragash, Shtërpës, Viti, nëse zgaboj, është ajo pjesë goxha e gjerë të cilën ju punoni me gratë nga afër. Mund të na thoni, cila është mënyra përkrahjes që ju ofrohet grave fermere të atyre komunave? Po, faleminderit për pyetjen. Në fakt, projekti Interdev, i cili implementohet nga UNDP dhe njëkohësisht financohet nga Agjencia Austriake për Zhvillim, më duhet bëj një sqarim këtu se ne nuk punojmë direkt vetëm me gra fermiere, mirë po përkrahja e projektit është për gjithë banorët e asaj ane, përmendet më herët komunat Shtërpës, Dragash dhe Viti. Dhe me thonë, na punojmë me grupet e cenushme, grupet cilat janë më të marginalizume, dhe me thonë të rinj, të reja që nuk janë të kyçuna në skemën e punësimit, pastaj me gra cilat janë krye familjare, dhe zhvillimi i integruar territorial, si që është titulli i projektit tonë, ka fillu se implementuari në vitin 2014, në janar të vitit 2014, dhe me fazën e parë ka përfundu në janar të 2017. Falë sukseseve të arritura në teren, fillimisht në komunat Shtërpës e Dragash, ne kemi
shpërnda, do me thonë, aktivitetin tonë edhe në një komunë shtesë, në komunën e Vitis. Tash si shkon qasja e projektit tonë. Normalisht që kemi në kuadrë të projektit 3 shtylla kryesore, të parën e kemi të bëjmë me kapacitetet me cilat i ndërtojmë, dhe me thonë, aftësit faktikisht shërbimet komunale, publike të zyrtarëve komunal, në mënyrë që të ketë sa më shumë rritje në aktivitetet në qasjen e qytetarëve në këtë drejtim. E dyta ka të bëjë kryesisht me aktivitetin cilin e kemi me fondin për zhvillim lokal, i cili është me selinë në Suarek, por që rjetin e vetë me grantet e vogla për fermer të vegjën e ka zgjeru dhe në Draga Shtërpës dhe Viti, dhe komponenta tretë që kisha me thonë është e veçanta e këtij projekti, është pakti territorial i punësimit, i cili në vete ka një kompleksitet, sepse aty ka aktivitetet caktuara me cilat, do me thonë, ekskluzivisht caktuat edhe ajo qasja cila do tjetë e dedikuar dhe e destinuar për gra. Tani, për zgjedhja si bëhet me gra fermere, shkon kuptohet në bazë të kritereve. Ne, në kuadrë të UNDP-s, do me thonë, kemi këta markerët gjinor, me cilët fillimisht pas startu projekti, caktohet ajo përqindja dhe normalisht nuk mund të themi që në zonat rurale, kjo ka me qenë 100% e realizushme, por që kemi varësisht pi asaj se vlerësimit në teren që bëhet fillimisht e shohim se si kish me qenë gjendja përfundimtare. Mund të dim sa parafërsisht ju keni arritur të ndihmoni gratë përbes përkrahjes që ju keni ofruar, grave fermere? Po, në kuadrë të aktiviteteve të paktit territorial të punësimit, ne kemi gjithashtu punën që e bëjmë me shoqatat të ndryshme, këtu kanë qenë edhe ndërmarrjet sociale, por që në mungesë hala të fuqizimit të ligjit, këto funksionojnë si organizata, si shoqata, dhe ju kemi ndihmuar në këtë drejtim. Rasti konkret bie për shembull në komunën e Dragashit, e cila është kryesisht zonë e thellë rurale, aty përmes subvencionimit kemi arritur që t'i kyçim dikun afërsisht 19 gra në një fabrikë që merret me, domethënë, çepje tekstil ndryshëm, gjinse e tjera, e që kryesisht janë kyç 19 gra aty, janë trajnu, domethënë kanë qenë trajnu me fillimisht të punë. Subvencionimi është bën diku 6 muaj prej organizatës tonë, me fondet tona, dhe më pas është vazhdu me u pagu prej vetë kompanisë apo pronarit asaj kompanije. Kanë shpregatishmëri gratë e komunës Dragashit bashkëpunojnë në këtë aspekt që të gjejnë një vend pune? E thash edhe më herët, është bën një farë vlerësimi para prak dhe është pasë ku janë aftësitë e tyne në cilën fushën, në fushën e qepjes. Po pavarësisht aftësimit, nëse ato janë të aftësuara, kanë pas gatishmëri të bashkëpunojnë? Nështë mujë me thonë që kanë pas një përgatitje shumë të vogël para prake, por që puna ditore në atë kompani, gjatë këtyre muajve sa ne kemi bërë subvencionimin, ju kanë ndihmu që ato të aftëson shumë mirë, bile tjenë dhe punëtore të denja. Po, zonja Bernardina dhe ju në kuadrë të organizatës ju i keni ndihmu gratë e zonave rurale të komunës Suarekës dhe më gjërë. Sa gra keni arriti ndihmoni për këtë periudhë të punës? Ndoshta flitet për një periudhë 6 vjeçare, që është kogja periudhë gjatë dhe sigurisht edhe numri grave që kanë përfituar mund tjetë kogja i madh. Po, keni të drejtë, realisht Fondi për Zhvillim Lokal është themelu para 6 viteve, është themelu nga një projekt i cili natë kohë është financu prej Agjencionit Austriak për Zhvillim. Do thotë ata mbeten themelus të donatorium kryesor, edhe pse kemi pas fondë prej Bashkimit Evropian njëkohësisht. Do më thonë numri i fermerëve që kanë përfitu direkt prej LDF-i, do më thonë janë dikun rreth 200. Prej tyne mujë me thonë që 30% janë femra. Edhe kjo është një shifër më mërmenja kënaqshme, sepse po flasë për gratë fermerët e Suarekës, me qenë se ne operojmë edhe në 3 komuna tjera që i përmendi Vlora, mirë po kjo është një projekt tjetër që bëjmë bashkëpunim me UNDP, ndërkohë që LDF-i këtu ka vetëm rolin e komponentes granteve. Se përket, do më thonë, mënyrës dhënjes së granteve, janë procedurat e mrenshme të cilat më mërmenja garantojnë një transparencë, një llogaridhënie pak më të madhe si nga ana jonë, si menaxhues projekteve, mirë po edhe nga ana tyre si përfitues. Do më thonë, bëhen sistem të mënyrë të konkurrueshme, do të thonë aplikacionet vinë, pranohen janë periudhat e caktuara, mandej organizohen sesionet informative në mënyrë që t'ju japim informatat e nevojshme atyre aplikuesve potencial, mirë po në fundit roli jonë është që t'i targetojmë fermerët e vegjël, të cilët më pas mund të jenë të konkurrueshëm për me marrë grante nga Ministria e Bujqësisë.
Ajo që mu, do më thonë, më ka bë përshtypje më shumë tje dhe që unë e qmoj shumë të gratë fermere, është se nuk janë gratë të cilat ankohen vazhdimisht që nuk ka punë, që nuk ka tyra, që duhet me dojë mos të dilet nga Kosova, mirë po janë gratë mençura shfrytëzojnë aftësitë e tyre që kanë, traditat, ato pak resurset që kanë, një copë toke qoftë apo një fermë të vogël, edhe fillojnë aktivitetin, ato rriten gradualisht, ngadalë, por me siguri. Me çka kryesisht merren gratë fermere në atë pjesë? Karakteristike është se gratë më thonë janë më të gjithanshme krahasim me burrat, ato mund të merren edhe me prodhimin, domethënë jashtë sezonal, prodhimin sezonal, përpunimin, kryesisht e përpunimi janë më të theksuar. Këtu bën pjesë domethënë produktet nga qumshti, siç është djathi apo në produkte tjera. Mirë po edhe përpunimi i frutave dhe perimeve që janë tradicionale, edhe më thonë që në këtë drejtim kemi disa projekte që kena financu, edhe të gjitha janë të suksesshme. Një mas tjetër që ne ndërmarrim në mënyrë që me kriju një qëndrueshmëri dhe garanci që ato grante kanë shkuar në vendin e duhur, ne vazhdimisht praktikojmë edhe monitorime të kopaskoshme, edhe pas përfundimit të projektit në mënyrë që të shohim impaktin e këtyre projekteve, të shohim se cilat janë ndikimet, nëse ka pasur domethënë krijim vendeve të reja të punës, edhe pse kur flasim për vendet e punës dihet që bujqësia është një aktivitet më shumë sezonal. Domethënë kemi të bëjmë me punësime familjare, vetë punësime kështu me radhë, kështu që mirë po është ndjenjë mirë kur shifet që grantet sado të vogla kanë domethënë një impakt në përmirësimin e gjendjes shoqërore dhe ekonomike të këtyre familjeve. Ne edhe kemi këtu në studio dhe zonja nga Nimete Vata, kryetare e shoqatës gratë fermere të Suarekës, por natyrisht edhe vetë zonja Vata është fermere. Mund të dim zonja Vata konkretisht me çka merreni ju? Unë merrna me lopë qumshtore, kam shtallën, edhe më kanë përzgjedhur mu si kryetare grave, gratë fermere të Suarekës, që në komunën tonë nuk ka shoqat me që të angazhim gjitha lamive. I kam 19 gra, që jena si cëla në atë lamin e vetë, po bashkëpunojmë, janë gra shumë punëtore. 19 gra jeni në kuadër të shoqatës. Të cilave... Shoqatën e kemë si fillestare është, po unë i falenderoj edhe të punojnë se që punojnë të LDF-i, se këto janë pas avënsueshme për neve, na kanë përkra shumë, se na si fillestare nuk kena ditë, dhe qysh tek, me dokumente, me krejt në kanë përkra. Si filluat ju këtë veprimtari? Si vendoset të merreni me këtë punë? Po na, para se me fitu të LDF-i, ju na konë si cila personale ka pas punën e vetë, edhe dul projekti, fitum, na e dhani më shtetjet madhe, një përkraje shumë e madhe u ban për neve, edhe tani mendimin e këtyne të shku të majt mbledhje. Ju fitut grant? Unë e kom fitu dhomë qumshtore, laktofriz edhe mullirin e kam. Se normali mjellim na me grën misër këto krejt, edhe ta qatë mullirin i përpunaj edhe javqes të love. Edhe kam diqysh një plus shumë të madhë për këtyne. Ke pas përkrahje tjetër, pas tajmë vazhdim, pas kësa? Subvencionet për lopë qumshtore që ipën, Ministri ku më apliku ma herët, nuk jam konë përfituses. Pse, ke pas ndonjë arsye? Jo, mu ka pas këthy negativ, nuk ka budget. Tasht jam pritje, nuk mu ka këthy as negativ, as pozitiv. Nuk e di, po shpresoj. Do thot keni apliku për subvencion? Po, ama ne më të burit, është që e tha edhe një ne më të burit? Po. Do thot që kemi një rast këtu? Po, jo që kam dishka, unë që me thane kam atë demokracinë, edhe i kam punë të ketë për mi veti, po veç pak neglijenca që me thane kemi lanë. A kjo mund të sjell pastaj të lashe për një buxhetim gjinor subvencionim zonja Kurtishaj? Si që cekje dhe zonja problemi aplikime që nuk është, e thamë edhe ma herët, i nëmërët e femrave është dhe që është edhe pronësis, dhe më thonë që nuk janë nëmërët e mashkujve, edhe nështë nuk e gëzën atë drejtë në një pojena, dy pojena, në vare dhe më thonë forma aplikimit. Mirë po tash po thëmë si vjetë edhe në basë një analizave që më bojën të përdorë gjitha metodat ose format e mundshme që më përkra femra. Edhe pse dim që në bujqësi, sidomos kur shfrytëzohet paraja publike, nuk duhet të ndajmë burra dhe gra, absolut, mirë po tash në bujqësinë moderne ose për fatë mirë edhe femrat që përmenden edhe gjitha këto kolegjet që janë, du marrë me aktivitete, me firma, vlenë me cekë dhe forma aktiviteteve të artizanateve që janë të marë. Kemi pas shumë aplikuse, do më thonë që janë dikon prej 11 aplikantëve, 8 janë femra, që kjo është, mendoj që është një shifër e mirë, edhe është një diçka shumë atraktive, cila aty përshtatet, sidomos femrave. Po, zonja Vata, ju patet që ta me diçka? Këtë punat e se nemën burrit, ose nemën temin ju.
Se na tash femën fermere, është probleme gjithë në Kosovë, që me thonë se pa shkollë, mirën me qëto. Edhe unë tash nuk pe kam shkollën e mesme, për me pas një diplom, se po janë 5 pikë në pyetje, ministri, po të hupin me pas qitë në emën temin. Se s'kum lëmë për kur gjatë tjetër. Tani për qatë arsye është bartë në emën burrit. Se biznesi është në emën temin. Po prona? Prona në emën burrit. Edhe që ato 5 pikë që janë për diplom, që si ki shkollën e mesme, edhe që këto janë arsye që... Po nëse moj me vazhdu, ka qenë si kriter kualifikimi ose fakulteti i bujqësisë. Po. Përparësi kanë edhe mosha, dikon për deri në 40 vjetë, kjo ka qenë që me motivu të rritë, me i shty, sidomos edhe edhim se përpara nëse studimet në fakultetin e bujqësisë, ose sidomos të femrat, ka qenë numri shumë ai vogël. Tash në bazë disa dhanave që kemi na, sidomos në agroekonomi, në bujqësi, o shumë është numri më i madh, që kjo është për të vlerësu, sepse tani e ndihmon, do me thonë, që një femër me udhëheq biznesin vetë, po marrë parasysh a është në emër saj apo jo, dhe sigurisht se do të ketë rezultate dhe suksese me tutje. Shumë herë është diskutuar çështja e kritereve të cilat duhet plotësuar për të aplikuar për një subvencion, për të qenë përfituese një subvencionin këtë rast. Edhe zonja Ganimete tregoi shqetësimin që ka lidhur me shkollimin, është kriter që duhet plotësuar, por nëse eventualisht ishte diskutuar aspekti ndryshimit të këtyre kritereve. Është menduar ndonjëherë edhe kjo, po? Po, në fakt, kjo është një rekomendim ne kemi si rjeti grave, sepse ne mendojmë ne duhet të bo konsiderim për situatën e grave dhe burrave në shoqërinë tonë. Nuk fillu në pozitën e njëjtë, nuk ka shkollim në pozitën e njëjtë në disa moshe, sepse kemi një kulturë, një traditë kur nuk fillojnë në pozitën e njëjtë. Deri ne jemi në atë pikë në jetës tonë, do deri gratë janë me arsim e njëtë si burët, janë në opcionet, janë me përkrajen e njëtë si burët, ne mendojmë shteti ka një rol të bo masat affirmativ të përkrajen gratë deri janë barabartë. Për këtë arsye ne kemi sugjeru e shumë i mirë të bo një fond ndarjen vetëm për gratë me një kriter ndryshme. Nuk ka nevoj për kriter, për shembull, për arsim ose diçka tjetër, të bo kriter pak ma ullut, deri gra janë në një pozite ma shumë barabartë. Tjenë kritere më të leta për kategorinë e grave të cilat aplikojnë për subvencion. Për një kohë. Për një kohë caktuar, sigurisht. Jo për permanent, por edhe ligji për barazi gjinore ka opcion për affirmativ. A do të mund të bëhej një gjë të tillë zonja Kurtishaj, pas këtij bashkëpunimi ngusht që keni? Tham tash jemi në fazën që përgatitet programe, edhe përveç që marrin pjesë shoqata të ndryshme, OJC-t në përgatitjen e këtij programi, gjithsesi, sidomos këtë vit do të jetë edhe rjeti i grave, edhe normal dhe na që është vullneti si institucion që do të shqyqohen mundësi, do më thonë, e këtyre përparësive ose mundësive ose lehtësive për femrat. Po, zonja Vlora? Po, diçka të shtoj ndërlidhe me bisedën e zonjave, do më thonë, kuadër të paktit territorial të mundësimit, ne kryesisht po i bëjmë përgatitjen e grave fermere në mënyrë që t'jenë kandidate potenciale për thirrjet në Ministrinë të Arsimit, Ministrisë së Bujqësisë. Në rastin konkret, na, për shembull, në tabelën e profilizimit, gratë, pikrisht ato cilat nuk kanë shkollimin e mesëm, por kanë shkollimin fillor, fitojnë më shumë pikë. Dhe normalisht kjo është një shtytje më shumë për to, që krahas burrave të marrin pak më shumë pikë, edhe pse merren me punë, domethënë bujqësore. Kjo është një farë lloj shtytje për to që faktikisht merren me këto punë dhe të vazhdojnë më tutje. Kështu është mendu, domethënë, projektin në kuadër të kësaj, në mënyrë që t'jenë kandidate potenciale për fondet eventuale të Ministrisë së Bujqësisë. Po, zonja Bernardina, po gratë me të cilat punoni ju, kanë përmendur ato eventualisht për aplikime në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë për subvencionim? Në thonë të drejtën, shumica prej fermerëve tona kanë apliku. Disa prej tyre ka qenë përfituese, disa jo. Unë nuk e di, nuk isha pas dëshirë me ju sepse nuk e di kriteret se si janë. Mirë po sa në përket neve si institucionet dhe aplikacioneve forma tona që i aplikojmë ne, jam shumë e sigur që nuk ka ndonjë kriter që duhet me domosdoshmëri të jetë niveli më i lartë të shkollimit ose prona të jetë në emër grus. Përveç asaj çka bëjmë ne, inkurajojmë vazhdimisht kur kemi sesione informative,
inkurajojmë gratë të aplikojnë, mirë po në të njëjtën kohë kërkojmë prej tyre që mos jetë vetëm formale në aplikacion, mirë po kërkojmë prej tyre që të jenë si tush në atë linjën e frontit, kur ne zbatojmë projektin, kur vjen puna te trajnimet, te pjesëmarrja në ngjarje të ndryshme, kështu që gratë përfituese projekteve tona janë me vërtet aktive dhe nuk kanë ndonjë problem. Ndoshta për shkak të shumës apo madhësisë së granteve që ne i japim, unë jam sigur që ministria ka grante më të mëdha, normal që ka kritere tjera, ndërsa te ne është minimumi 2.500 euro, ndërsa maksimumi granti që mujmë dhënë për momentin është 15.000 euro. Edhe pse në të kaluarën kemi pas ftesat veçanta, domethënë në nivel regional, ku kemi financuar projekte më të mëdha, mirë po ata nuk kanë qenë fermer të veçë, kanë qenë më shumë përpunues, grumbullues ose edhe ata që në marrë me eksport. Mirë po probleme të këtilla të kësaj natyre për momentin nuk ka dhe nuk besoj që do të ketë me qenë si targetojmë fermerët e veçëll. Ju përmendet që monitoroni punën e fermerëve ndër vite natyrisht për grantet të cilat ju keni dhënë, që i keni përkrahë. Ka rezultate të mira? Keni hasë në ndonjë keqpërdorim nga ajo që thuhet në bazë të hulumtimeve të ndryshme? Jo, sinqerisht keqpërdorime nuk kemi hasë, deri më sot jo, shpresoj që mos ketë në ardhmen. Edhe pse në disa raste ka ngecje, mirë po janë ngecje të natyrës tjetër, domethënë që nuk i mbarën prej tyre, për shembull kemi problema në kohën mbretare për shkak të kushteve klimatike ose ndonjë smundje eventuale te kafshët apo te bletat, po janë diçka jashtë kontrollit tyre. Mirë po keqpërdorime të qëllimshme ose tjetërsim investimeve që kemi bënë nuk ka. Për fat mirë gjithë janë aktiv, gjithë janë domethënë të punu, ka progres të ata, shumica prej tyre janë rrit, domethënë kanë kaluar në një stadij tjetër prej prodhimit, kanë kaluar për punim, janë zgjeru, kështu që kjo është një ndjenjë mirë për neve dhe jemi sigurt që edhe bëjmë çmos që investimet me shkuën në vendin e duhur, edhe për qëllimet që janë deklaruar realisht në aplikacion. I keni parasysh që nga vitin në vit të përkrahni fermer fillestar? Ata që dëshirojnë të hynë në këtë? Patjetër, domethënë ata kanë përparësi, fermerët e veçëll, përveç Suarikës ku ne edhe kemi zyrën, në bashkëpunim me UNDP ne kemi projektin e, domethënë vetëm komponentën e granteve të projektit Interdev, veprojmë edhe në komuna Draga Shtrp Zeviti, mirë po kjo nuk do të thotë që në talmen nuk do të zgjerohemi edhe më tej, domethënë nëse hasim bashkëpunim për partnerëve tanë, në radhë parë donatori nëse është i gatshëm me vazhdu, mirë po në nevojtë të partneritetit komунave, sepse gjithmonë të çdo projekt ka dhe bashkëfinancim për komunave, nuk është ky vetëm i bashkëfinancim sepse edhe vetë aplikues, vetë fermerët japin një shumë caktuar si bashkëfinancim me çka dhe vërtetojnë seriozitetin e tyre që dojnë të merren me atë aktivitet. Kështu që ne gjithsesi pas përfundimit të këtij projekti, i cili është në janar vitin 2020, veç jemi në atë fazën përgatitore kur po mendojmë për vazhdimin e këtyre projekteve, meqense ka pas rezultate të mira, impakt shumë të mirë, edhe mendojmë se ka shumë jo vetëm regioni jugor apo perëndimor, mirë po edhe regionet tjera në tërë Kosovën kanë nevojë për investime dhe për krahje të tilla. Po për krahja komunale apo bashkëpunimi i komunave në projektet e juaja, ka interesim nga vetë komuna, nga zyrtarët komunal të ju ndihmojnë që projektet të realizohen, të zhvillohen sa më mirë, sidomos në komunat në të cilat operoni ju si organizata? Po, mi thonë të drejtën, meqense jemi në komunën e Suarikës edhe zyrët i kemi në objektin e tyre, unë të shiroj të falenderoj, domethënë qeverisin lokale, e cila na ka përkrahur vazhdimisht prej fillimit, prej kur jemi themelu, janë bashkëpunues, pastaj kanë kontribuar dhe me një bashkëfinancim me një shumë të konsiderueshme, vetëm deri sot komuna Suarikës për grante ka dhënë rreth 200.000 euro, kështu që krahas kontributit donatorit është kontributi i komunës, domethënë që i ndajmë prej, jam e sigurt prej burimeve, domethënë prej nivelit qendror, edhe kjo është me vërtet për të çmu, edhe njëkohësisht kemi partneritet shumë të mirë, përveç me UNDP-n si partner i projektit, edhe me komuna tjera ku veprojmë, Shtrpsa, Dragashi dhe Vitia. Kështu që unë besoj që përderisa komunat kanë gatishmëri dhe kanë interes me përkrah fermerët e vet, na jemi aty të gatshëm që me i shty procese përpara. Po, zonja Flora. Ishte dhe komunat e Shtrpsës, Dragashit dhe Vitis, do të thonë janë bashkëfinancuese në projektin ton, biles për të mirë, ato kanë bashkëfinancuar dhe për më shumë se sa që kemi menduar që kanë me bashkëfinancuar në projektin ton. Gjithashtu projekti merret edhe do të thonë bashkëpunon ngushtë edhe me grupin lokal të veprimit, ku bëjnë pjesë edhe anëtarët e drejtorive të ndryshme të komunave që përmenda më herët, drejtoria për zhvillim të bujqësisë, turizmit e kështu me radhë. Kështu që përkrahja komunale është thuajse 100% dhe shumë e kënaqshme në projekt. Përndryshe dëshiroj t'i falenderoj me këtë rast, sepse pa përkrahjen e strukturave të nivelit lokal dhe na s'kishim mujt me mbri këtu ku jemi. Po, zonja Ganimete, cilat janë vështërsitë më të mëdha aktualisht grave fermere me të cilat ju bashkëpunoni në kuadër shoqatës? Po, vështërsi ka, se si cila fermere që ka fillu me forcat e veta. Edhe tashti
na pesi kemi marrë mbështetjen e LDF-it, pak edhe po bash diqysh për t'njet dikush. Tash komuna, se as për komunës për para si pas përkraje. Tash edhe prej komunës po kemë përkraje, si të LDF-i ka përkraj, si të na privatisht, ana personal. Kum pas nevoj për një bunar, ma ka qelë shembol bunarin. Komuna? Edhe të tjerë, po, dikuj ka bos zgjerim shtalle, dikuj ki i gra punëtore shumë të are. Pak me një trot shtymje, po forcohet, po, se si cila që është, nuk janë, gra fremjere nuk ki që prej një pasunisja ka njës me ecë. Si cila që që i kam në shëqat, janë jo të paste shumë, po tash kanë fillu me qëto projekte të LDF-it, mirë në të hecë puna shumë. E kanë atë vullnetin, janë shumë zojat, edhe i kam si cilës lami që është vullnet mi pa, e kanë shumë atë vullnetin së pëdit që me shprej, që e kanë atë vullnetin e vetë me hecë për para. Me pas pasë dhe dikush mi përkra, si këshin një dhe të lëmë. Shumë më shpejt ishi zhvillu, sigurisht. Shumë. Qëfar ndodhë me produktet e juaja? Ku i shisni? Cili është tregunet e cilin ju? Produkte, one kam pikën grëmbullusë është shirok qa ushi, që asë një problem se kam tash me qmim kena pajtu 28 cent litra që umshtit. I kam 40 familje private. Që i furnizoni? Po, si femën, tash ta ki po që të femnat ngrihen, shoqen, edhe kanë atë besimin veç me telefon, edhe ja qënë që umshtin sa i vynë, që shkru në telefon. Kam për djath, kërkesa, e baj një djath shumë është i mirë, 5 euro kilogramin, kam kërkesa veç me porosia ta baj, po edhe ato shoqet që i kam me reqel, me ajvar, edhe ato kanë shumë me vizë, edhe bashkëpunoj edhe me firmen Alpa, është një firmë shumë serioze. Këtë mënyrë ju gjeni tregun? Shumë. Treg, bile, sa duhet me pas në prodhem, nuk ka këto. Qatë shumë që vyjet me pas. Se na jemi të shku në ato fazat që po kem qef me pas një prodhim vendor, bio. Se kem edhe natyren, kem edhe venin që i ban ato sene. Jo me koncentrate me këto nuk i favorizojnë. A do thot kjo që ju në një farë mënyre jeni e punësuar, keni një pagë mujore nga gjithë puna që bëni? Sinqerisht edhe nina shumë krenare se unë qona në nëgjes e kam punën në shpiteme, nuk dalë për nevojat mija që kam me dalë me ble, jam e lirë në familje, i kam 7 antarë, krejt për qësaj s'kam të ardhën e tjetër. Krejt për këtyne të ardhër? Po, me mesh atë shumë kërkesa kam sa s'kam, nëse e kam venin e ngusht, nuk kam ku mi rritë. Do të thëtë për ju aktualisht është e nevojshme përkrahja dhe zhvillimi më të tjeshëm, sepse tregu, dëshira, gjithë shka egziston. Po, edhe ato shoqet që i kam, ato mu i me thanë edhe ma doptë në one shka janë. Se unë e kam një shtallën, kam jetë moqme, po e kam atë vullnetin së di, ma ka dhanë zoti, i kam lopë të shnosha, e kam një vullnet së di. Edhe fëmija me shkollë janë, po kur ta kanë atë kohën e lirët, vinë mama më një mojnë. 2 pleqë që i kam, pe që ty një jetojna, me smunja mos si gjithë mojnë që janë smunja të pleqëve. Gjithë familja me këto të? Gjithë familja me qëto. Po, 30 frimi kam. Nikol, po sikur të fute i bugjetimi gjinor në subvencionim, si do t'ishte rezultati i këtyre grave në punën që bëjnë? Nga vullneti që shifet drejt për drejt e zonja Ganimete? Po, ne mendojmë si rjeti grave e shumë rëndësishme për gratë të punojnë. Faktikisht në Kosovë gratë punojnë shumë, por punojnë në ekonomia jo formal, punojnë në biznes e familja. Edhe kur punojnë në biznes e familja nuk konsiderojnë ose familja ose shtetë si punë zërtar, si punë në ekonomia vërtet. Edhe kjo është një problem e madh për gratë, sepse e para nuk ka pavërsia e vetë, të shpenzojnë, të shkollë kur po dojnë, një pavërsia si pjesë e shoqëria. Por e dytë ka problem e madh për pension, ma vonë në jetës, sepse nëse nuk kanë regjistruar në ekonomia formal, nuk marrën pensioneve, edhe kur ka mosha ma vjetër, janë në pozitjen shumë ma keq si janë buri, sepse nuk marrën sa shumë pension se burit. Edhe kemi evidencën për bugjetimi përgjithshëm gjinor me Ministri e Mërqin Social, për para si gratë ka shumë ma pak pension se burat. Por kjo është diçka ne mund të adresojnë tash dhe ne si rjeti jemi të encouragju edhe shteti të encouragjon, por edhe familjes të regjistron grave si punëtor, sepse është shumë rëndësishme për shëndetësi edhe për të ardhshme e grave brenda familjes. Është ky vullnet edhe në rajonet ku ju punoni të gratë të tjera për këtë lloj pune? Po unë kisha dashur të më pësu zonjën Ganimete, atë që i bot pyetje më herët si ka ardhur themelimi i shoqatës.
Normalisht se cila prej këtyre 19 grave që janë aktualisht anëtare, janë përfituese granteve tona. Mirë po, në kuadër projektit që jemi të zbatu vetëm për komunën Suarekës, që është po ashtu i financuar prej ADA-s, ka qenë parapame si komponent me formu spaku një shoqat. Do më thonë me iniciativën e projektit stafit, është themelu shoqata, këto janë tregu të gatshme, do më thonë kemi marrë takimet vazhdueshme me to, mandej stafi kolektimi kanë ofruar edhe ndihmë në aspektin edhe juridik të regjistrimit, dokumentacionit, gjitha ato me radhë, kështu që krejt që ka bojnë mënyrë vullnetare. Do më thonë kanë marrë pjesë pastaj në panajiret ndryshme, mbajmë takime me tonë në mënyrë që ti fuqizojmë sa më shumë. Pastaj kemi biseduar edhe me kolegën tim me Vlorën, kemi një shoqat tjetër që kena përkrahur në kuadër të Interdevit në komunën e Vitis. Ajo është po ashtu një shoqat mjaft të suksesshme grave që merren me përpunim, kështu që kemi bërë plan që një ditë do mi taku bashkë dhe me pa pse jo bashkëpunimin e tyre. Do thotë ka mënyrë vullnetare krejt atë. Kemi edhe një shoqat, do më thonë, jo veç rajoni Suarekës, dihet rajoni i Shtërpses, ka dhe komunitetet tjera, jetojnë shqiptarë, sërbë, gjithashtu në Dragash kemi edhe goranë edhe shqiptarë. Normalisht edhe aty është bo një punë e mirë me këto ndërmarrje sociale që i kemi, gra cilat punojnë në ndërmarrjen sociale në Shtërps për shembull, që punojnë në punët e ndryshme të përpunimit aty të frutave manore, kryesisht me mjedër, edhe ato do më thonë janë të interesume me zgjanu punën e vetë, edhe pse jo kjo ndërmarrje sociale ka fillu të eksportoj, muj me thonë, nuk po mundet me i plotësu edhe kërkesat e tregut, jo veç brenda Kosovës, po dhe jashti. Andaj është një tendencë në vazhdimësi për, nështë kisha me thonë, për formalizim të punës, mirë po jemi ku jemi këtu si vend edhe normalisht ne po bëjmë përpjekjet maksimale që paka shumë t'i kyqim në procesin e prodhimtarisë, fillimisht e cila është detyre jona, pastaj krahas asaj pas hapi edhe të shkojmë drejt asaj që të formalizohen bizneset edhe të mos ketë pastaj vështërsi. Kjo është situata, njëjtë, kisha mujt me thonë që është edhe në Dragash, me një shoqat e cila funksionon paka shumë si ndërmarrje sociale, e cila gjithashtu ka të kyqur nga gra në procesin e përpunimit të frutave të ndryshme, manore, por edhe të tjera, pemëve, perimeve, dhe në këtë drejtim edhe ata po bëjnë përpjekje që dalin në treg edhe normalisht tendenca është edhe aty që të vazhdojnë edhe të shtohet me prodhimtari. Te gratë e Vitis, për shembull, në përdallim për grave tjera, të rajoneve tjera sa unë kam ujtë me vrejt, është një mënyrë e organizimit pak më ndryshe, kisha me thonë pak më hershme, në kuptimin që ato kanë fillu me prodhim pak më heret edhe është pak më e lehtë me ju qasë atyne, derisa në zona tjera, si kurse në Dragash, për shembull, ku gratë kanë qenë pak më shumë të lanuna masdore në këto aktivitete, mënyra si projekti jonë edhe kuptohet edhe si partneri implementues ju ka qasë atyne ka qenë, muj me thonë, më se dëshirueshme, sepse e kemi pa që kanë tregu interesimin maksimal, jenë kyç në aktivitete, edhe normalisht po vazhdojnë me aktivitetet tyne edhe matutje. Unë shoh çdo ditë tek zyrtarët e projektit tonë, cilët punojnë edhe në Dragash, edhe në Shtërps, edhe në Viti, interesimin e kandidatëve për të aplikuar në format e ndryshme të aplikacioneve që ne shpallim, edhe normalisht me kaq po shohim që po fillohet, po punohet mirë për së mbari, por të shohim deri ku do të mbrim këtë drejtim. Po, Sonja Kalimeta. Kisha dash me shtu edhe këta që ta ka interesim. Unë kam gra rrethit aty ku jetojmë na, që vinë të shtëpia jam edhe pyesin thënë, çysh ke mujti me hi, a mujna edhe na me arë me apliku, që janë të interesuar, që dojnë punën. Po ju nëse do të përfitoni mujve në vazhdim këtë subvencionet e cilin pritni një përgjigje nga Ministria e Bujqësisë, ku do t'i investoni, në çka? E keni menduar? Unë e kam për zgjerim të lopëve qëmshtore, edhe për rritjen e numrit, kisha pas dëshirë një prodhim, që të prodhimin e djathit, me zgjeru edhe kisha marrë femën, si kur veç aty me punu, nërësh femna punan. Keni dëshirë që ta punësoni edhe dikën në kuadër të punës tuaj. Zonja Kurtishaj, cilët do t'jenë hapat e më të tjeshëm të Ministrisë në këtë aspekt? Po, më të vërtet, po më vjen mirë që për ndëgjoj një vullnet kaq të madh, një zoje të nderuar për punë dhe për angazhim sa më të madh, që shpresoj që ka edhe, domethënë, edhe grave tjera. Mirë po, na e cekëm, do më thonë, paka shumë që metodat ose kritere cilat janë caktume, cilat janë përcaktume faktikisht për gjitha femrat. Mirë po, në vlen ndoshta me cekë se Ministria i ka përkrahur shoqatat edhe sidomos edhe OJC-t edhe që ka përfituese femra që dikon në vitin 2016 prej 91, do më thonë sa janë 23 janë femra. Gjithashtu edhe në këtë vetë prej 69 përfituesve, 30 janë femra,
Kështu që shpresoj se aty nuk do t'jetë ajo që ka tha Nikola, nëse janë emrat femrave, s'po du me thonë të kesh përdoren, por ato janë familje dhe të shkojnë në metodë. Kështu që nëse me këtë vullnet janë të gjithë, duhet të aplikojnë, mos të dëshpërohen, nëse nuk përfiton një herë në vazhdimsi, do me thonë të aplikojnë dhe të provojnë, po të dëshmojnë për punën që për bojnë. Keni informacion nëse mund të na thoni natyrisht, sepse është pak herët të dihet se kur të shpallet konkursi për aplikim për vitin 2018? Deshta e këto me thonë se Agensioni për Zhvillimin e Bujqësisë, ata cilëve që po i zhvillojnë procedurat, unë s'moj tash për momentin s'moj me thonë në datë sakt, po e përmende edhe, do me thonë se prej vitit tashëm, tani vizbohen në shpalljet ose publikimet, por në këtë vetë, halavit që janë në procedura, do me thonë, cilat procedura tash me dim gjithë, që janë përcaktimet që janë përcaktume faktikisht. Nikola, ju gjithë hulumtimin dhe rekomandimet që kanë dalë për rëndësinë në një buxhetimi gjinor në kuadër të bujqësisë, për një buxhetim më të mirë gjinor në bujqësi, ja keni dërguar edhe ministrit aktual të Ministrisë së Bujqësisë. Si është pritur? Çfarë ju ka premtuar? Mund të dim që nëse do të ndodhë kjo? Faleminderit. Dje kemi takuar si rjeti e grave bashkë me minister edhe me sekretar përgjithshëm. Ka pritur shumë mirë për krejt rekomendimet. Ne kemi prezentuar raportet edhe rekomendimet kuq, edhe ka ofrojnë përkrahjen komplet të zbatojnë rekomendimet mrenda raport, edhe ka ftu rjeti i grave si pjesë e grup punus të diskutu ma shumë kriter, edhe të diskutum si mund të ndryshojnë kriter, deren ma shumë gratë janë i gatshme të aplikojnë. Jemi edhe shumë kënaq të bashkëpunojmë edhe të arshme me anëtarë të rjeti e grave, kush janë të punu edhe në shumë komune tjetër si kemi diskutu sot, edhe me përkrahjen e fondi i grave, si ka përkrahjen prej Agjenci Austriake për Zhvillim edhe për Bashkimet Europian, janë të përkrah grave të aplikojnë edhe për diza subvencion, edhe mendoj kjo e shumë rëndësishme, sepse OJQ-ve ka një rol shumë rëndësishme të përkrahjen grave, deri janë i gatshme të aplikojnë për subvencionit vetë. Po, zonja Vlora dhe Bernardina do ta përmbylli edhe me një përgjigje nga ju shumë shkurt me gjithë punën që keni bërë në këtë periudhë të gjatë me gratë atyre zonave ku ju punoni. Keni parë rezultate, flas në punësim, në gjenerim të vendeve të reja të punës? Unë ceka dhe pak më herët, me qenë se bujqësia është me një natyre sezonale, ka punësimi i bërë karakterit vetë punësim, dhe punësime familjare. Ndër vite ka pas rritje në këtë aspekt? Ka pas rritje graduale, do më thonë kryesisht anëtarët e familjes, pastaj gjatë sezonit ka pas angazhim edhe të punëtorëve të huaj, do më thonë që janë më mirë, po për një kohë të shkurt. Është karakteristike për shembull koha vjeljes ose janë punësime sezonale. Do thotë punësime ka, normalisht mirë, po janë të karakterit më shumë familjar dhe vetë punësime, se sa punësime formale, ku ka një kontratë pune, ku lemrohet administratë ose pagun detyrime, diçka më radhë, kështu që janë më shumë karakterit vetë punësim dhe punësime familjare. Po. Dhe më thonë edhe me aktivitetet që kemi me pak territorial të punësimit, po edhe me grantet për mes LDF-it, të janë kryesisht punë sezonale, ku angazhohen edhe punëtor tjerë, antar tjerë të familjes edhe familjes zgjerë, andaj kryesisht është punësim jo formal, edhe normalisht këtu është po ajo mënyra se si pushtohet vetë punësimi dhe mund të aqojmë ma shumë është si vetë punësim. Në vazhdim natyrisht në periudhë gjithë shikuesit tanë, do të cilëm edhe punën e një gruaje tjetër fermere, natyrisht nuk është në studio, ne e kemi gjeruar në teren, është zonja Fatime Limaj, nga fshati Banje, komunës së Malisheves, të cilën ne kemi vizituar 2 vjetë më parë dhe kemi pa kushtet në të cilat punon të zonja Limaj, por kishte një vullnet të madh, po ashtu si zonja Ganimete që ishte këtu në studio, por përkrahja, subvencionimi, ka një rëndësi të madhe për këto grafë fermere, kështu që edhe ajo ditë më parë ka fituar një përkrahje nga Organizata për Zhvillimin e Bujqësisë në Kosovë dhe kjo organizati ndihmoi në renovimin e gjithë hapësirës punës dhe në zgjerimin e hapësirës së punës, në të cilat kushtet tashmë ku punon zonja Fatime ndihet mjaft e kënaqur dhe e lumtur dhe mbi gjitha kualiteti dhe cilësia e prodhimit të saj tashmë është në një nivel më të mirë se sa që ka qenë vite më parë. Do t'i sjellim vazhdim detajet nga gjithë puna që bën zonja Fatime.
Fatime Limaj, një grua fermere nga fshati Baj, komunës së Malishevës, këto ditë u ndihmua nga organizata Iniciativa për zhvillimin e bujqësisë në Kosovë. Ndihma që i ofroi kjo organizat Fatimes është zgjerimi dhe renovimi i hapësirës së punës në grumbullimin dhe konservimin e pemëve dhe perimeve. Po ashtu Fatimja u ndihmua me teknologjinë adekuate për punë. Kushtet në të cilat 2 vjet më parë punonte Fatimja nuk ishin të mira. Ajo kryesisht gjithë punën me gratë e tjera fermere e bënte në hapësirat e hapura dhe me dorë, gjë që për të dhe fermeret të tjera ishte mjaft të vështirë. Deri sot kemi punu me mjete më primitive, më të mënyrën më katunore, që me thonë më thjeshta, si nona tona në kohën para 30 vite. Kemi punu ma shumë jashtë, në ambjent hapur, ku është konë aty pak rreziku më i madh, ose reshra, ose nuk është konë pastërtia në nivel. Fatimja thot se kushtet e cilat i ka tani për punë janë shumë të mira, krahasuar me kushtet që i kishte më parë. Po, ne ka lehtësu shumë për arsye që është edhe pastërtia nivel, edhe është objekti është i rregulluar me gjitha pajisjet elementare që na duhen, si me pajisjet me higienë, me ujë, mrena, me gjitha, ku dhe është e shtrume me gjitha me keramika, me tana. Këto është lehtësim shumë i madh, ku pjesa tjetër edhe blurjes speca, edhe kjo duplikatori, i cili ne ka mundësu një lehtësim shumë të madh, ku i falenderoj shumë ja dykën, e cila ne ka përkra me këto mjete pune. Ku une vjeti kom pas 2 deri në 3 punëtore, ku kemi punu mënyrën ma primitive. Tashti kom marrë 6 punëtore, cilat kanë bërë edhe vjeljen, edhe punën jashtë, po edhe këtë mrena, cila konë shumë ma e letë edhe për to edhe për neve. Tashme për Fatimen dhe gratë e tjera fermere të këtij fshati, puna është më e lehtë sepse gjithë konservimin e pemëve dhe perimeve, pjesën më të madhe të tyre e punojnë në makina adekuate jo me dorë. Është një 2 fishim, mas thamë edhe 3 fish. Ma shumë. Është 3 fishimi i punës ma letë. Pra arsye, për shembull është durësja e specit, ose edhe domate, se bëjmë sallatë shumë, e cila nga kërkohet në tregun kosovar, si në Prishtinë, në Pej, Prizaj, në gjithë këto vende kur prezentojmë në për panajirë ndryshëm, kërkojnë shumë. Edhe na ka duhet përna kje tënë ditën me blu domaten edhe specin, për mi nxjerrë 200 kg salat. Kurse me këto në mundësën, të 600 kg, 700, është shumë një lehtësim i mirë. Po edhe ajvarit, është vetëm pjekja qirurja, edhe më njerë blurja është shumë ekspres që e banë shumë për 20 minuta të 300 kg. Pika grumbulluese për pemë dhe perime Fatjona, që drejtohet nga zonja Fatime Limaj, ka bashkëpunuar që shumë vjet me pikën tjetër grumbulluese Arizona në Rahovec për eksportin e perimeve të konservuara. Tashmë ajo thot se me teknologjinë e re, gratë fermere janë të gatshme të punojnë më shumë. Kjo është edhe para donacionit, ku kam pas marrëveshjen me që 3 vite rresht, jemi të bashkëpunu me bashkim Vytyqin Rizonën, kompania Rizona, e cila eksporton për jashtë, ku ka prenu të punojmë qështë për më dho për kraje dhe mbështetje
edhe morale, edhe financiare, ku më ka shtyt çdo herë që unë të punoj ma shumë edhe të marrë atë fargudzimin edhe e ka po punën tonë që e bojmë mirë, e bojmë me vullnet, e bojmë ku bojnë edhe specat e na shumë, domatet, trongujt, kem edhe në ambient hapur, po edhe në përsera, kështu që ka kuptu edhe ai mirë që kem dëshirë të punojmë, bashkëpunojmë, po nuk ishë mundësi, po këna ka dhoni mbështetjen i përkroja të madhe, ku tashti pasi që i kemi edhe këto mjetet është një punë pak edhe kërkesa atina edhe ma madhe. Deri tashti i kemi që 5 ton speca turshi, tashti mendojmë edhe një sot në lejo dhe Zoti se tashti është koha përfundimit, po mendojmë që edhe një 5 ton ose edhe 7 ton. Inshallah dhe Zotin, a jetë së marrë edhe mirë, kisha pas dëshirë, punoj me këto, po edhe të arrisë objektin më të madhë, ku t'jenë edhe buret për mrena, edhe gjitha ato pajisjet cilat të kërkuan që na të punojmë, jo vetëm deri në 8 orë ose në 9 orë, po të punojmë edhe 10 orë edhe 1 janar, ku janë kërkesat e mdoja edhe për jashtë të dërgohen sa ma shumë vetanat. Si ta kemi një objekt pak më të madhe, ku i bajmë edhe pikën grumbulluese që morëm nga fermer tjerë specin, ma herët ta mojmë freskët që mos na prishen. Inshallah dhe Zotin a jetë puna marë kështu, na do të mundohem të bajmë prap në i projekt tjetër për Ministrisë Bujqësisë ose edhe ku i falenderojmë edhe ata her pas here na kanë përkrahur me disa trajnime, kështu që është falë tyne që janë shumë gratë pak aktive, të punojnë, të janë më të gjallërushme, edhe mendojmë që vitin e arshëm që të konkurojmë me një objekt pak më të madh që të kemi sa më shumë gratë punësume në përvise rurale, se ka nevoja. Fatimi porosit të gjitha gratë që të punojnë të mundohen që të gjejnë mënyra për të aftësuar që pastaj ta kenë më të lehtë punësimin. Porosia jem është për gjitha gratë që kanë dëshirë dhe vullnet të punojnë, të mundohen gjojnë mënyrën më të mirë që të shkojnë, të kërkojnë ku ka trajnime të kryjnë, se vedisohen për vetë-veten edhe punësohen. Se posa ta kryjnë një trajnim edhe të vedisohet që shpunohet, që shkon procedura e konservimit, edhe e shet që me durët e veta përshen një rezultat shumë të mirë, edhe përfiton prej qasajna, është një sukses shumë i madhë. Mu më merë me një kështu që është sukses shumë i madhë për çdo femën, nëse nisë punon pak, gradualisht shkojnë se cilat ju rritë. Drejtori i organizatës Iniciativa për Zhvillimin e Bujqësisë në Kosovë, Zenel Bunjaku, tha se në kuadër të projektit të UNDP-s janë aftësuar 20 gra për konservim të turshive dhe ato tashmë po certifikohen. Në kuadër të këtij grupi, sipas tij, është zgjedh Fatimia për të ndihmuar në përmirësimin e kushteve për përpunim të pemëve dhe perimeve. Për neve është shumë e rëndësi që gjatë këtyre 3-4 mujve, për i sa ka fillu projekti, ne kemi arritur që t'i trajnojmë 24 gra, një prej të cilave 16 gra i kena mi certifiku sot, edhe këto grupet e grave gjatë këtyre trajnime që kena pas, kanë arrit mi përcjellë 10 sesione trajnimeve, ku këto kanë arrit me mësu recepturat bazike për përpunimin e pemëve dhe të perimeve. Gjithashtu këto gra të cilat të certifikohen sot, kanë arrit të mësojnë edhe se si të bëjnë biznise, si të bojnë biznis, si të bojnë biznis plane dhe kanë përcjellë 5 sesione tjera përcjellëse për me menaxhu biznisin e tyre. Është një bashkëpunim i mirë ku bashkë me komunën e kena arrit pastaj për këtij grupi të grave të zgjedhëm njërin nga gratë e cila ka edhe kompaninë Pationa, e cila është për përfituesit të ADP-s.
Domethënë se është arsyeja e parë është certifikimin që kemi bë 16 grave, arsyeja e dytë me hap një pikë për punuesit pemëve të perimeve, e cila deri dje ka qenë në nivel më të përpunimit e tani ka arrit s'poku të plotësoj disa standarde minimale për një prodhimitari për përpunim, e cila njëkohësisht me një kompani tjetër nga Rahoveci, Rizona bën edhe eksportimin e këtyre produkte në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo pikë që po hapet sot ka qenë në një nivel mjaft të tradicional, e sot i përngjan tamam një pikë, një linje për përpunimin e pemëve të perimeve. E çka është shumë e rëndësishme për ne dhe për donatorin tonë UNDP, kjo pikë më shërbyr edhe si pikë e punësimit për gratë të cilat janë në këtë region ose në këto fshatra. Na fillimisht e kena bërë renovimin bashkarisht këtu, tapsirës me ana, i kena pajis me kretë pajiset e nevojshme për përpunimin e pemëve dhe perimeve. Mi për çka është e rëndësishme edhe pse nuk do këtë shumë, ne kemi arrit bashkarisht me pronarën e kompanisë, me bo një logo unike, me bo etiketat unike, edhe me pas barkodet unike. Me këto është kompletu një pikë prej ndërtimit deri te finalizimi, deri te marketingu. Kjo besoj që kam shërbyer si një adresë për punësim, një adresë për punë edhe për përpunim suksesshëm edhe të sigurt, edhe besoj që komuna bashkërisht me ne edhe me donatorë të tjerë është mirë me marrë këtë shembull të mirë edhe me shpërnda këtë shembull të mirë për komunat të tjera. Kjo pikë përveç përpunimit dhe konservimit e ka të siguruar edhe tregun përkatësisht shitjen, kurse në këtë janë të inkuadruara një grup i konsiderueshëm i grave fermere që merren me përpunimin e pemëve dhe perimeve. Një përkrahje sado e vogël për gratë fermere është një ndihmë shumë e madhe, sikur në këtë rast për zonjën Fatime Lima nga fshati Ban, komunës së Malishevës, dhe shpresojmë që edhe gratë të tjera fermere të cilat po aplikojnë në Ministrinë e Bujqësisë për subvencione, grante të ndryshme dhe në organizata të tjera të jenë përfituese, sepse shifet që vullneti dëshira atyre është shumë e madhe për të punuar, por të mos mungoj edhe përkrahja që ato të zhvillohen më tutje në punën që bëjnë. Faleminderit edhe ju zonja të nderuara që ishi studio sonte. Ju uroj punë të mbare suksese. Natyrisht, duhet ju falenderoj për gjithë përkrajen që ju ofroni grave fermere, grave ndërmarrëse në gjithë komunat, fshatrat ku ju punoni dhe realizoni projektet e juaja. Faleminderit edhe ju shikues të nderuar që u shoqëruat me ne deri në këtë kohë. Bashkë takohemi javën e ardhshme me mysafir tjerë dhe një temë tjetër. Natën e mirë.